vjet nga sot në qendër të tij shtatorin e legjendës futbollit Kujtim Majaci. Bashkëqytetarë të tij, përfaqësues të Federatës Shqiptare të Futbollit, deputet dhe përfaqësues pushtetit vendor në Fier, kanë nderuar figurën e futbollit fjerak për kontributin e madh që ai dha në të sport. Kujtimi sot binde më akoma më shumë se nuk paska qenë vetëm një futbollist i madh, vërtet se paska qenë një mik i mirë, një shok i mirë. Majaci, i cili ndroi jetë 5 vjet më parë në moshën 49 vjeçare, është nderuar edhe me titullin e lartë mjeshtër i madh, akorduar nga presidenti i Republikës Bujar Nishani. Majaci mbahet si gjithashtu më i miri të gjitha kohërave në historikun e futbollit fjerak dhe është figurë shumë popullore në të qytet.